Sa të fiku ftesa se i hape për ty se më E edhe puna e aviona. Prete sa të ndë. Ku me marrë lek për avion. A ke telefon tjetër? Jo, të nole edhe në requestat. E, po ta më një telefon dhuratë se më shmehna burr. Duhet edhe telefon Për zotin e madh do ma bësh një dhurat? Telefon? A nuk O, kam moj, internet. vetë e parë, Oli, kur të thët diçka e mon, e. Jo, po nuk kam internet mirë. Po. Valloja telefonin, arën. Shefe, e di çka. Unë mora dje, bilet mora fola diçka në telefon. Po. Të çfarë ordinera është janë publiku? Po në kom një që po qesin me me ma herët, e kështu që bojnë e për tjerë që kanë qitë me me ma herët, që të të vjetë aty. O tjerë po flas për vete, e kanë modifiku për shtëpi të babit, prit. Që e shkova shkarkova origjinalen. Okej. Gjëja. Prit. Po, Kjo ai është po në meme. Kjo është e memeve. Shikoje memen që kanë bo publiku. Gjesti, po, çfarë tha për Gjestin? Kam po me. Kari për Gjestin, o rëp në pjell Që Gjestin. si shkputet video, shipe. Mos të shoh më Gjestin më shoh. Kjo vërtet, për që ku shkputet video? Që? Zula Jozi, me. E kuptu që shkputet video? Po, Prit, ku shkput videot ka qitë ti të kesh ma vonë. Zula Kjo është qeshën kur kam thonë për Jozin. Gjë sa që ta vërtetoj tash me fakte, gjë. Mos të shoh më Gjestin më shoh. Tu është e vërtet, në pjell, valla. tash që kur të shkputën videon, shipe. Zula E shkputën. Videoja vërtet është e kjo vlla. E shkarkova unë që kam vujt 3 orë se s'disha. E hedha tani. Shefeni prej fillimit e deri në fund. Unë vlla nuk të një fjalë. Gjestin, o rëp në pjell Gjestin. Kjo është vërteta. Mos të shoh më Gjestin më shoh. Kjo është vërteta. Rëp në pjell, valla. Po mos e shoh jo po, pse është na shkret, çfarë ka bërë për ti? Ja, më me shaj herë se për në me dy herë është për Se ku është na është? E shoh Gjestin dhe tonë me Josin e kam bërë. Ktu kam qeshun e te Jozi. Ja, njerëz e keni E për, e di, veç ajo thash o Aron. Prit, sa prap për Jozin flas, unë gjithmonë mundim të qesh për Jozin, pse se shaj Jozin i thon. Se di jam kupto. Zula Jozi, me. Dhe më thanë s'ke bërë, të thëmë Me shoh Po e di, mëre që gjithë dhe ngushti këto, no, për zotin e madh s'ko faj që këtë jonë Aron. gjë prit. Fabio. Gjë vazhdo se nuk e kam bërë, po kërkon unë. Në në modë. Po njerëz pasha zotin e madh s'ko faj Aron. Prit. Gjë. E më mirë sa është me shoh Gjestin as Josin, as kërkam për zotin. Po Gjestin po ja qirë më në pjell ku i ka. Jo, jo, po thoj të dy evrej shplaka e kapi për hune. Prit, Po prit. Gjesti shita në rëp në pjell. A kusha, edhe ti e kishe shirë rëp në Qa i them unë? Pasha familjen jo, mos më kur mos më bile më duket djali sportiv, djali modern, nuk kam punë me ta. Unë kam do qef do njerëz që çojnë kryet në fort, si bën si gjest. Për me shirë rëp Gjestit, ta knaqesh. Tipi Gjestit ta tip si modern Po është. ja qa shirë rëp në pjell Gjestit edhe menaxher. Shife tani balli. Mu as nuk ju kam bashkangjit shami as se më intereson fare. Do më thonë fare, as si kam ra dakord, as se kam, as sa put për vllajin hiç fare herë, ngushëllime për familjes ti, ngushëllime babës e nënës, jo vetëm Gjestit se s'ka dek vllai i Gjestit, po ka dek djali i një nëne dhe një babe. Pikë edhe presje. Sa për kozakun, ju e njët, një dini kush është, e dini ku jeton, e dini krejt. Në qoftë se ju ka prek për stretit herë, atëherë çka vini të anku njerëzit tonë pse nuk shkoni te kozaku. Unë as kam ra dakord te shamet, unë në qoftë se kam qesh, kam qesh kur ai ka thonë, i kam thonë as ke byth me sha Jozin, ka thonë jo, Jozin rre dhe kam qesh, në qoftë se i to po me vëmendje. Pra unë kam qesh te fakti kur ka thonë s'kam byth me dal Jozit përpara, e s'kam byth me sha Jozin. Sa për këtë pjesën tjetër kum thonë mu pse si ke dal zot. O shok, ai nuk është kopil, as nuk ka jetim, a ka bab, ka nan, ka vllazni, ka familje, ti dalin zot vetit. Familjes vet i del gjithë secili vet. Unë s'dal zot, unë një tash me sha njani me rob ty, o balli, boll dasha mirë kam, unë nuk e gjuj. Thom, vlla, unë nuk bashkangjitem te kjo shamja jote, vlla, ti ndash me marr hak o balli, Me merr. më përgjigjet për veti aty. Shumë bukur. Në qoftë se ti don me marr hak për shamen tonë merr ti shokun, s'do të marr dot unë për ty, se s'kam djalë miqe. Kështu që për mua ka marrë kush hak vetëm vet. Shok. Une as se kam sha Jozin, a Gjestin, o që gaj, as ju kam bashkangjit shameve, shkoni shif një videon, për kuna se i kam dal kuna shumë, i kam thonë jo vlla s'ke punë me familjen e tij, a tani ju doni me thonë pse s'dole zot, del një zot vetit shok se nuk del zot kërkush sot keni familje tuja, ju ti për tonin, unë për temen, gjithë secili për të vetën. Është fakt. Nuk është ata janë dakord mu sha me familje, unë nuk bashkangjitem sherrit kërkuj për kërken. Okej? Se ndoshta për atë punë ata janë shumë shok, shahen me rob, janë dakord mu sha me familje, unë nuk kam çka me ju bo. A mundet një ju me m'bo bel familje se ata dy s'janë dakord mu sha? Se unë nuk i njoh. As Gjestin, as Kozakun në privat thellësi vlla. Unë i njoh si tiktokera. Përderisa ai Gjesti nuk del me i dal zot vetes vet, çka fajet i kam unë o vlla. E kam si qesh për shtëpi të babit. Qa kam me ban? Për shtatën. O vlla, për qose, në qose ma shahen tani ore, vlla, Balliu shahen Kozakun me rob, çka të baj unë? Të shahem me, koz, me Balliun për Kozakun, po jo, o vlla. Po e se ka problem se e shahen Balliu Kozaku. O, ti ja, ti mja shi grun pak, o vëlloj, arën. Dako, qa të baj tash ja ta vras unë Balliun? Qa të baj, më thuni ju mu, çka të baj tani që është Balliun e shavi Kozakun? Ore, më thuni ju, të vras Balliun? Po jo është ok i del zot familjes vet ai, nëse ka moral. Edhe këtë vetes unë e temës. Normal, po ai ai si dal zot vetes e pi dal familjes. Po mirë, në këtë rast ta shoh Gjesti, a ju kam bashkadit, bashkangjit, apo kam qeshun e për shamin e Gjestit? Allah, Asnjë në vend. një se kom po kërkon qëto, të inkuadrum, as të buzëqesh, as se që ajni të thonë, e di edhe qa kom Për të Jozi, po, po i kam thonë pse s'de Di të edhe më Jozi. rëllon telefon, tha e pemër qa kam bo. Qysh ja Shkoj prej edhe me me njërit, vëlloj më ka thirrë tu kthy pi varrimit. Për Si shtëpi ishte babit po. varrimi, pyetje, Ka shku krejt kanë për prej, Zotin u kam e madh. qesh për Jozin, shkojnë në profil temin e keni videon e plot po prej, mund për Jozin Për kam qesh. Zotin më ka Po, thirrë, se Jozin? më ka thonë për meme, më ka thonë si ishte varrimi e krejt apat njerëz e krejt më ka pyet. Po mos më hangër kari se më Po thirrë. pse se pa, më pyetën. e, sinqerisht tani, unë nuk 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 bashkangjitem shamjeve kurse kurkush mundet nuk më jep mësim për të shamje se sa është unë. Pse varrimi i thoni këtij o o, o vlla, hajde shepe varrimin, o vlla, kë duket e kinematografika, çfarë dresin quhet ajo? Çe? Çe më? Shepe 30 350 vetë të bën live. Ha më, foli me realitetin, mos. Veç të kfo, pashallah, se kom prek qatë telefonin me, me, me qikë zurë dhe kom bo veç mi u kallzu shtu nëse... A varrim duket kjo shepi telefonit. Qëta tjerë si Se kanë s'ka shkruar kom internet, bo o, një video veç mi jau qitë që sa shqiptori u konë këtë. Çe? Çe? O vlla, duket kinema. Amxhan, Po, o vlla, që ti e shan Kozakun, Kozaku a zot shtëpie veti del zot vetet në qoftë se ka moral. Që Kozaku e sha Balliun ose Aronin, ne i dalim zot vetet. Nuk, Që ai mos Kozaku u ka shan shoh, Gjestin, jam ka shoh një herë, Gjestin- po ka thirrë WhatsApp, ka kërku folje si qenë. 100.000 herë më falë, balli. Shumë bukur. Tani Sen djallë. Une- Ka zë po të kopa. Une a kam vlla, gjë sekond, a kam vlla Gjestin me dal mu vra me Kozakun për Gjestin, une personalisht? Çka kam unë Gjestin, o vlla? E, më rëvlo, Po njerëz, po sikur ai ata goja të la dakord, vllap tani shtëpia pa bap. O, ba, o balli, Ai që i A lon ta marr një Denisa. shembull në vlla. A du me fol me ty real. Ti ke ti e sha me banditin disa kohë, apo? Mos e merr se për përfundim se po ta kujtoj. Unë e banditin e kam një të afërt, bajagi. Për e sekond, për një shembull, e kam deri temin, bajagi, bajagi të afërt. Po sikur të kisha sha unë e ty për balliu, për banditin, e kisha zonën e me ty për banditin. A jeni shok sot o vlla? Po, kena pajtu se dhe këna dolë të njëfshëm. Shumë bukur, po qa shi, po me pa hi unë për banditin, ose për ty, a do kisha majtë në sherrin në shpinë, a jeni shok sot? Më fal, po ofendim. Fakt Po që që ti- se si unë me Kozakun për Gjestin, ata njerëz se bën videoklip bashkë, o vlla, bën shok. Këtë du më thonë, o vlla, ku i një unë çfarë më thonë shkan ata bashkë? Ku i një punë këta dy, o vlla, privatisht? Ku e merr konfidencën Kozaku m'ja shoh familjen Gjestit? Ma thuj ti mu. Ku e merr, a mos janë shok, vlla, privatisht? Ku di unë, o vlla, se nuk i marr vesh. Unë i kam pa këta njerëz të usha për ditë, o balle, nuk e di se sa jetu më ndjekti me vëmendje. Mos e pa qa fëmin në qoftë se më foli me intrig. Ua i kam bën be, sa ta kem shpirtin gjallë në sherr për bash nuk përzihem më kurr, sepse kam hi unë e për balliun e për Aronin,. Ta dy janë rregullu, unë kam met legenje, se di se sa i të më kuptu, 50 raste kështu, 50. Tani unë e shoh hallin tem, as që bashkangjitem shoh me s'ja ban ti kozakut, as nuk të jap drejt, më fal kozakun po marr shembull në këtë rast, por unë nuk zihem me ty për kozakun shok. As me kozakun për ty, sepse ju nesër bëni shokë e dalun e shkardhata. Po do ajo më shumë se bëhet as s'ko s'kur s'ko bos nevojë. Por për shtëpi të babit se do të thonë balli. Shembull e kejt, po është njëri i fundit që e dëshiroj lifetime. Marrim, mo, jo, jo, marrim, jem të marrë shembull 20 raste o burr, 20 100 raste. Tani ai e shavi Jozi, i gjestin. Edhe unë nuk kam qesh me gjestin edhe me shamin e gjestit, kam qesh kur i kam thënë pse sha Jozin, po lej me se po ve vetë videon edhe shifini krejt profilin tim, në qoftë se unë kam qesh me shamet e familjes gjestit, mi kthe zotin familje. Unë kam qesh pse kam thënë pse sha Jozin, ka thënë jo se më rrej edhe më ka ardhur me qesh normal. Tani unë nuk e di se një shqiptar i shahet nana edhe nuk reagon. Gjestit ju ka sha prej shumë vetëve, s'ka reagu kurr. Kështu që unë nuk e di a janë shoka a janë dashamirë. Kam pas gjithçka në TikTok, kam pa tu sha tu rregullu 500 herë në javë, bashkë me vite njerëzit, kështu që nuk i bashkangjitem as shames, as luftës kurkuj vlla. Unë nesër e shave kozakun tani ti. Pse s'm thuni mu shaje ballin se shau kozakun? Jo o vlla. Ky i merr përsipër vet shamet, si ja bani, edhe ai ndash mi bra e vret. E kuptu shumë mirë që thon, pse unë dhe dalsha çdo gjestit. Gjesti nuk është 12 vjeç, është 25 vjeç. Ka ekonomi, më keni thonë që vjen edhe një familje dëshmosh, pra atë luftojnë vlla, çka jam unë të luftojnë me për gjestin? Kur nesër më del mrapa bën shok gush me të. Po ja be veç bot llafa vlla që kam pas fytyrë më vlla me fol për këtë njeri. Me mama i keq me konë, unë e thash edhe më herët. Kur ma kanë shkruar të gjeste gjeste edhe në po them si ketë kum thonë, s'm ka pëlqy struktura e tina, po më pëlqy djalë se pëlqy fare, ta Po këtë ditë s'ka shans të me do një fjalë. Po mirë, po unë ta them trët se djalë se pëlqy fare, as ai, as as Luiza Ejlli. Mu më duken njësoj, mu më duken po, që në anti shqiptar. Po nis kjo temë, pse hini kjo temë TikTok, vend me thonë njerëzit kejt. Po mirë, po ku janë publiku për gjestin se kanë harru tash se ka dalë Big Brother se se kujton kush fare. Veç u desh vdekja një vllajt për me kujtu këta? Edhe më falni një sekond. Po në rast se i prej kejt, s'ka lidhje mos më kon gjesti. Më falni edhe diçka. Unë e di se ka dek, ka dek një djalë i ri, 15 vjeç, zoti e rujt atje ku është, edhe familjes ngushëllime, ka dek djali një nanë një babë i herë, mrapa vllai i gjestit, jo keni harru se është një fëmijë, unë nuk e di se çka jeni të bën debat gjesti, gjesti, gjesti. Keni shku 1000 vetë në varrim të bën video live mër, më pa që faqen e zezë dhe vinë folin për moral. 1000 veta kanë qenë live të bën, live, live, live. O vlla, ma ka shpip live sot vetëm ditë të varrim. A është e vërtetë kjo, a ke po apo jo? Po bruda, hajde në qysh arëm, për zotin e ma, sot në kam thonë, s'ka me fut më me naj njeri, a për të naj më, për shkak se i kam lojat me ty adrenalin, edhe s'është që kom bo diçka, që ke bo ti naj sen të keq, a për të se të ke fundi mu së me nudhe, se qëlli për vete Po sha, e kam sha gjestin jo, ajo kam ka çka ti sha me ju, kam qesh për Jozin e për gjestin. Në momentin se e këna kry këtë varrimin, jam konë të unisën në për Prishtina, unë ka orë thira për Aronit pasha Allahun. Më ka vetë njerëz, ose mbroj o vllo, për zotin e madh nuk e mbroj. Veç çka ka thon telefon. Po jo më mbroj. E pse kam prej memen. Ku kam gabu o vllo? Ku kam gabu? E pse kam prej memen më bone. Ku ka gabu? Ma thoni një fjalë. Vetëm fjalën ku kam gabu. Shkoni në profil e shihni një video. Ku unë kam gabu? Ku? Me çit punë Për zot, më mirë. Hajde luna loja shkra lu gjithë. Po dhe vetëm desha me ditë prej publikut, a mund ta di unë ku kam gabu? Pse pse s'vrava kozakun? Nuk kam shallë në kozakun në shallë. Për zotin e madh djalë që kam e i live më tjetër me të pas haroni si kam lojat adrenalin me të ato loja du me i bo me të. Për që më sheni me ndaj djalë tjetër tiktoker. Kozaku e sha gjestin, gjesti ka familje të marrin gjakun vetë. Po ma sonë të njerë që prem të mbelli, vallahi. E ke sha më thonë mua, vlla. A në qënë? Për zot në aranën e për vete s'kam po se ke shoh dikën, as po të mbroj as sen, po... Po ka kam sha më shokun e. Kam qesh për Josin, në shkon video të profilit. Po nuk kam qesh për Gjesin, më shkoni të profili, kam qesh kur i kam thonë pse nuk sha Jozin. Po pse boni shoh jo e dhica? As nuk e kam sha, as nuk kam qesh, oj njeranta. Kam qesh kur i kam thonë pse nuk e sha Jozin, edhe ka thonë jo se më ra Jozi. A kupton apo s'doni me kuptu? Po bënë me me na shohin familjarët e ty në keqën s'po duhen po asen për këtë farë punë po dal për këty krejt atë. Jo, në familje sa ty ne kërkoj falje nëse jam prek. Ngushëllime familjes sa një herë për Zotin e madh, unë jam kon atë edhe Ngushëllime sa ja, po pse non se ngushëllime. Jo aty në që janë të bën filma, shove të bën live në për varr. Hajde, to kush është po. Hajde. Gati ti Flaçano Fizur për to kush është po. Hajde. Gati ti Flaçano Fizur për lujën, leni fjalë ti. Në profilin tem e keni videon e plot. Lëni memet që kanë bo shkputje, se në qoftë se shihni memin shkputet, vazhdon e bashkangjit tjetër. As se kam sha, as kam bo, i ra dakord me të shamen e tij, përkundrazi e kam kundërshtu. Tani në qoftë se ju ka dhimt shamja e Kozakut ndaj Gjestit, shkoni vlla vrani Kozakun, ç'pun keni me mu mo vlla? Po ç'pun keni me mu? Po atëherë pra ç'pun keni me mu, shkoni më vrani Kozakun? Apo doni m'ja marr hakun une? Se s'jam tu ju kuptu, jeni tu kërku m'ja marrë unë hakun, apo nuk po ju kuptoj. E ma thuni, dal, çka kërkoni për me, me, me marrë hakun unë për Gjestin, po merrni, më ka një, a ju dhimet shumë, shkoni me t'ja merrni? S'jeni zot me marrë me një kozak? A, a një shumë, shumë u ka dek ora sa s'jeni zot me marrë me një kozak veç? Me një kozak s'jeni tu mujtë me marrë? O shoku jem, ai ko ka sha Gjestin, më vjen shumë keq që ka sha. Shnet, se s'jem dakord mu sha si familje. A që se s'keni bët më marrë me kozakun, atë mos më shkruani fare, turp të vinë për zotin e madh. Doni më marrë me mu, kur s'më merrni me kozakun. Unë për familje teme shkatrova një, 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 një mahall njerëz, o njeri. Janë shku njerëzit nëpër spitale me, me njëni mas tjetrit rrallë për, për të shame. Unë di unë veproj ndryshe, nuk veproj si ju. Më kallzoni mu për qëto gjana, shok. Më kallzoni ju mu, e më ka sha, thot Kozaku. Shko pra me të një Kozaku, pse shkoni te Kozaku? Unë as ju kam bashkangjit shamës, as i bashkangjitëm po vdek. Që ku keni videon e, e sakt, se në jetën teme si kam qesh, i kam ra kundra, kam qesh vetëm kur i ka thënë për ju, për.